Temperaturat e ulta që kanë karakterizuar ditët e fundit kanë shkaktuar ngrica të cilat kanë pasuar në dëme për kulturat bujqësore, nga se temperaturat kanë rënë deri në -9, -10 gradë. Por për fermerin Gjavitalia, kujdesi që krasitjen ta bëjë në fazën e hershme të vjeshtës, ka ndikuar që frutat e tij të mos dëmtohen shumë. Sa përket fenomenit ngricat, vërtet kanë qenë temperatura cilat kanë rënë befasishëm për temperaturave të larta, kanë ardhur me një herë ekstrem, se këto ndrimi temperaturave ekstrem, sikur të njeriu që kanë hipertension njerëz, vujnë më shumë, po edhe të bimë të ashtu, do thotë është një krahasim ndoshta pak qesharak, po duhet me krahasu me kuptu masa. Ka pas dëme sepse ka shku deri në -9, -10 për një temperaturë në plus gradë. Fatbasisht unë jam për kujdes, e kam bërë krahasitjen e monafers, krahasitjen e arënis, po edhe të qershijave dhe të mollave e kam bërë në fazën e hershme të vjeshtës, duke llogarit se të rreshtura atmosferike ka pas mangu, 6 mujorëshën e fundit gati s'ka asi pikë sheut, dhe janë prit acara të mëdha, e kam grabit, që shme thonë, kohën, jam përshpejtu pak me krahasitje, kam lënë do punë tjera, e kam bërë krahasitjen, mënyrë që mësë me qenë plagët e hapura të krahasitjes, se në plagët e hapura të krahasitjes, ngricat mundën me shkaktu dëme. Fermeri Alia pati edhe një sugjerim ndaj fermerëve tjerë, duke thonë se preferohet që krahasitja të bëhet herët në vjesht, apo herët në pranverë, nga se ngricat kanë ndikim negativ në krahasitje të freskët. Dash zoti që edhe fermerët tjerë në kund të kujdesshëm, mirë, po unë kam një sugjerim, ose një këshill, ose një kërkesë, ta marrin që ç'dojnë, që krahasitja të bëhet herët në vjesht, domethënë në fillimin e stinës së dimrit, ose herët në pranverë. Nga se ngricat në krahasitjet të freskët kanë ndikim negativ të bimt. Mes tjerash, fermeri Alia tha se ka përshpejtuar procesin e krahasitjes në mënyrë që plaga të jetë mbyllur, sepse në këtë formë edhe temperaturat deri në -15 gradë nuk kanë ndikim.